Nëse sot, shumë qytetarë në Tiranë, për të shkuar në shkolla apo në punë, janë të detyruar të presin gjatë që autobuzet ju vijnë në stacion, pas 2-3 ditësh do t'ju duhet ta marrin rrugën në këmbë. Konstantin Foni nga Shoqata e Transportit Publik thotë se rezerva e karburantit po ju mbaron dhe operatorët do të pezullojnë shërbimin. Besoj se nuk do zgjasi më shumë se 2-3 ditë që mund të ketë edhe ndonjë mbyllje totale, në rast se nuk do ketë asnjë lloj reagimi. Nuk është në dëshirën e operatorit që të mbyllin, pasi ato kanë investuar në këtë sektor. Ata duan që të ofrojnë një shërbim cilësor, por e kanë të pamundur financiarisht të operojnë. Një operator konsumon mesatarisht në ditë 3000 litra naftë, e cila përkthehet në vlerën 300 mijë lek apo 3 milion lek të vjetra për shkak të rritjes së çmimit me 100 lek. Me rritjen e çmimit të karburantit, kostot për kompanitë e transportit janë shtuar. Vetëm plotësimi i 4 kërkesave që kanë parashtruar, shprehen operatorët, mund të nxjerrë nga kriza financiare. Kanë qenë kërkesa të cilat shteti mund t'i heqë nga t'i reduktojë nga taksat të cilat kanë këto operator, siç është aksiza e naftës, siç është taksa e qarkullimit, rimbursimi i TVSH-s në shitje. Por çfarë përgjigje kanë marrë nga autoritetet shtetërore? Asnjë reagim dhe asnjë prononcim të cilën ne e presim. Thirrja jonë është për kryetarin e bashkisë, ministrit përkatëse dhe sigurisht dhe kryeministrit që duhet marrë masat më njëherëshme për këtë sektor. Tetorin e vitit të shkuar, Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj premtoi lëvrimin e një fondi prej 1 milion euro për rimëkëmbjen e transportit publik, por foni nga Shoqata e Transportit thotë se parat nuk ju kanë kaluar në llogari. Fondi është futur në buxhetin e bashkisë për vitin 2022, të implementohej nga data 1 janar, ende në këto momente nuk ka kaluar tek asnjë operator, por dhe ky fond është një vlerë e pamjaftueshme. Prej 3 ditësh, operatorët e transportit publik në kryeqytet kanë reduktuar numrin e autobusëve në qarkullim dhe kanë paralajmëruar dyfishimin e çmimit të biletës. Situatë kjo që ka vënë në vështirësi qytetarët. Për zgjidhjen e saj, ABC për të dytën ditë pyeti në Bashkinë e Tiranës, por nuk mori përgjigje.